Anja, një vajzë shqiptare në SBA, kur ke shkuar për herë të parë? Për herë të parë, ne kemi vajtur në Michigan në vitin 1997, dhe në atë periudhë, në fakt, ka qenë shumë e vështirë për të gjithë dhe ishte domosdoshme që ne të iknim nga vendi, sepse ishte një krizë shumë e madhe ekonomike, politike dhe sociale, dhe fatkeqësisht ne duhet të largoheshim. Po ishim një nga, domethënë, familjet më me fat sepse na ra llotaria, por të them të drejtën, unë nuk është se kam dashur të ikja nga Shqipëria. Studimet e larta për çfarë i ke kryer dhe si e kujton periudhën e universitetit? Çfarë ambicie kishe në atë kohë? Një nga ambicjet kryesore është të kuptoja thellësisht dinamiket global dhe për të kuptuar feminin dhe për të gjetur zgjidhje të tilla, domethënë për të kuptuar nga ana sociale, politike dhe ekonomike pse ne ram në atë ku ishim mbas komunizmit dhe për të kuptuar se si mundet të krijohet një lloj zgjidhje për këto probleme dhe për vendet e tjera në botë që janë në atë periudhë, si mundet t'i ndihmojmë. Dhe kjo ishte e gjitha. Dhe për mua ka qenë shumë emocionuese, shumë sfiduese, sepse më kanë kujtuar shumë ato kohët e vjetra, edhe pse kam qenë shumë e vogël, po plus historitë që kam dëgjuar nga gjyshja, nga gjyshi, nga prindrit, nga mami, babi. Domethënë, familja në shtëpi është shqiptare dhe gjithmonë jemi rritur me ato historira. Prandaj tani, domethënë, në këtë kohë jam ndjer gati dhe e mora këtë hap edhe pse e dija që do ishte e vështirë, por ishte akoma më e vështirë se çfarë mendoja. Amerika, vendi i ëndrave. Rezultoi edhe për ty i tillë? Amerika është vërtet vendi i ëndrave. Këtu kam arritur shumë ëndrat e mia, edhe pse kam dhe shumë ëndrat e tjera që dua t'i realizoj, po këtu është hapësira duhur, është ajo, nëse ti ke vullnet, ka atë këmbguljen e duhur, pasionin për të arritur diçka dhe punon fort, Amerika vërtet të ndihmon. Vendose të ktheheshe në Shqipëri. Pse kjo zgjedhje dhe cila ishte përshtypja jote e parë? Qëllimi im për kthimin në Shqipëri ka qenë që të punoja ngushtë fort, me Ministrinë e Arsimit, për të zhvilluar një klasë që mua më ka pëlqyer shumë në Johns Hopkins University, që quhet Negotiating for Humanity, negocim për humanizmin, për njerëzimin, dhe mua më dha shumë shpresë dhe mendoj se është një nga klaset që nuk jepet në Shqipëri, edhe pse Shqipëria do bëhet tani pjesë e Evropës, dhe mendoj se kjo është e vlefshme dhe po mundojmë që të bëhet pjesë e klaseve në gjimnaz në Shqipëri. Anja, çfarë të mungon më shumë nga Shqipëria kur je në Amerikë? Më mungojnë shumë shikimet që marr nga njerëzit e mi dhe dëgjimi i gjuhës time kudo që shkoj. Po ashtu më mungon kultura dhe traditat e Shqipërisë, si dhe lidhjet e ngushta që kam me familjen aty dhe me miqt. Më mungojnë peizazhet e bukura natyrore, plazhet e Shqipërisë dhe mikpritja e shqiptarëve. Ke një këshill nga prindërit që nuk e harron kurrë? Këshillat e prindërve të mi më kanë formuar si person dhe këto këshilla i dëgjoj të paktën një herë në ditë. Ata thonë, me mendje në kokë dhe këmbët në tokë, bëu zonjë e vetes tënde, mos mendo keq për asnjë, dhe për ta njohur një njeri nuk mjafton të konsumosh një thes me krip, edhe tjetra është që mos u merr me llafe. A ke ende miq nga fëmijëria që i takon sa herë që vjen këtu? Po, kam disa miq të fëmijërisë që i takoj sa herë që kthehem në Shqipëri. Këto miqësi janë shumë të rëndësishme për mua, duke ruajtur lidhjet dhe kujtimet e bukura të fëmijërisë dhe provojat e përbashkëta. Po fotografia çfarë vendi zë? Shoh që e ke të dokumentuar çdo moment. Fotografia është shumë e rëndësishme për mua. Ajo më ndihmon të ruaj kujtimet nga udhëtimet dhe provojat e mia. Tani për momentin të ky celulari kam të paktën 75.000 fotografi dhe secili ka të tregon diçka të historisë të vërtet që më lejon të rikthehem pas dhe të shikoj ato momente.
Podcasti yt Vepra, çfarë misioni ka? Ku është i fokusuar dhe çfarë misioni ke vendosur vetes ti përmes tij? Podcasti im Vepra Podcast e TV ka një mision të promovoj diskutime mbi zhvillimin personal dhe profesional të diasporës shqiptare në Amerikë, duke sjellë intervista me individ të suksesshëm dhe që frymëzojnë. Vepra Podcast në fakt është hapur mbi 6 vite përpara, mbasi unë jam kthyer nga San Francisco dhe mendova se ishte ide e bukur, sidomos në atë kohë që nuk po merreshin intervista me persona të diasporës, domethënë jashtë Shqipërisë që kishin arritur një farë lloj suksesi. Dhe për mua kjo ishte e rëndësishme që ta sjellja, ta krijoja dhe ta sjellja dhe në Shqipëri ku u dha te RTS-ja. Moda është një tjetër pikë fortë e jotja. Shpenzon shumë për veshjet? E kam ndjekur modën për një kohë të gjatë, duke u frymëzuar nga stili i gjyshes, mamit dhe tezëve, dhe për këtë kavër të shtatorit e kam kënaqësinë të vesh dizajnerëve shqiptare, të mrekullueshme si Era Bajo, e cila krijon kurse që mund të ishin lehtësisht pjesë e një koleksioni të Victoria's Secret, Elsa Nilaj, e cila punon me stofe në një mënyrë unike, duke ruajtur ato rrënjët e saj shqiptare edhe pse është një indi, dhe Kisi Çeko, e cila kombinoi antikitetin, modernitetin në fustanet e saj, dhe në fakt kam një respekt shumë të madh për ata që janë në art, sepse më frymëzojnë dhe më japin lijet. A ka të rinj si ty në SBA që duan të kthehen në Shqipëri? Po, mendoj se ka të rinj shqiptar në SBA që dëshirojnë të kthehen në Shqipëri dhe për të kontribuar në zhvillimin e vendit dhe për të ruajtur lidhjet e tyre të kulturës. Ta të rinj mund të sjellin ide të reja dhe të ndihmojnë në forcimin e lidhjeve me vendin e origjinës. Mendoj se kanë shumë shpresë që do bëhet Shqipëria akoma më e bukur dhe do vi një kohë që dhe shumica dhe mundet të kthehen. Thuhet që të rinjt që jetojnë jashtë ruajnë traditat. A ka diçka që ti ende vazhdon e ruan? Po, ruaj dashurinë, patriotizmin, ruaj gjuhën, besnikrinë, të jem me fjalës, mikpritjen edhe ca tjera. A di Anja të gatuaj në një pjatë tipike shqiptare dhe nëse po, çfarë? Di të gatoj trana, supë me zarzavate dhe biftek. Tani po mësoj edhe pak më shumë.